Banorët e Elbasanit ngrenë shqetësimin se rruga Thoma Kalefi është kthyer në një burim të rrezikshëm aksidentesh. Ata thonë se shkaku kryesor është bërë mungesa e sinjalistikës rrugore, ndërsa Rasti u shënua dy ditë më parë. Nuk ka ditë që mos bëhen aksidente. Kemi bërë 2-3 kërkesa, jemi ankuar dhe policia bllokohet kjo rruga. Parmram këtu deshbrit një djalë 22 vjeçare, mos shumë qen në klubit, ta ngrejë makinën, ai kishte vdekur në zonë makina poshtë. Ne jemi ankuar policia, do të policisë rrugore na thonë, i kemi bërë 10 kërkesa organeve bashkisë atë nuk marrin mapa. Ka 3 shkolla këtu. Shkolla Onufri, shkolla Thoma Kalefi dhe shkolla Erni Ndërada. Këtu në mëngjes ka mbi 300-400-500 zonë që kalojnë. Është shumë rrezikshme sepse në çdo moment brenda një muaji mund ndodhin 10 aksidente. Ju po të rini këtu me kamera mbi 10 minuta, ju do shihni këtu që këtu do bëhet një aksident sot. Këtu janë dhe papërgjeshëm shoferët, hyn e shohin kthes dhe hyn. Jo vetëm fëmijëve, edhe ne kalojmë me biçikletë, kalojmë me makinë, kalojmë kam. Në ai tjetri vjen këtu kundra vajtje, hyn këtu për dal këtu për çe për kursy gjysë litri naftë. Sipas banorëve, gjatë orëve të vona të natës, shumë të rinj e përdorin rrugën për të bërë gara. Referuar statistikave të policisë, në një vit në këtë aks rrugor regjistrohen 13 aksidente, ku pjesa më e madhe e të cilëve për shkak të kalimit të shpejtësisë.